Partia Agrare Ambientaliste, e drejtuar nga deputeti Agron Duka, ka shuar çdo zë për ndryshim të koalicionit, duke theksuar se në zgjedhjet parlamentare të 2017-s do të garoj në krah të Partisë Demokratike. Nuk besoj që në 2017 do ketë një dënjë të re përsa i përket aleancëve të Partisë Agrare Ambientaliste. 2017 është moment i zgjedhjeve, kështu që në moment zgjedhjes do të jemi në një anë me Partinë Demokratike. Në përgjigje të interesimit të medias, Duka e sqaron në këtë mënyrë kafen e konsumuar një ditë më parë me kryeministrin Edi Rama. Ne jemi kundërshtar politik, po jo armiq. Ka qenë një takim rastësor. Unë kam qenë i ftuar për 65 vjetorin e themelimit të Universitetit Bujqësor të Tiranës. Unë kam mbaruar në atë universitet. Kryeministri natyrisht, kryeministri ka mbajtur fjalën përshëndetëse. Rastësisht ishim shumë afër dhe lam të pimë një kafe. Më tepër diskutuam për problemet e institutit, për atë idetë që ai kishte. Deklaratat e kryetarit Partisë Agrare Ambientaliste erdhën pas takimit me shoqërinë civile, në kuadër të diskutimeve dhe përpjekjeve të tyre për të mbështetur dekretin e presidentit Bujarni Shani që ktheu për rishqyrtim ligjin për mbetjet.